Një komedie që Hovit riktheu gjallëri në amfiteatrin e Durrësit, i cili prej muajsh ishte i kyçur për shkak të pandemisë. Martesa bashkoi aktorët Gentian Zenelaj, Suela Bako e Amo Zaharia me trupën teatrore të Aleksandër Mojsiut për të sjellë në skenë një komedi që identifikon personalitetin e Anton Çehov, por që është pak e njohur nga publiku shqiptar. Dhe mendoj që një Çehov, i cili është në lartësinë e Shakespeare-it, që dim të gjithë, ishte idenë për ta sjellë. Besoj fort që pjesët e mira duhet të mbajtur në repertor, dhe Martesa është një pjesë e cila nuk ka arritur që të shfrytëzohet aq sa duhet. Arena e amfiteatrit ishte vend i duhur për të rinisur jetën kulturore dhe kalendarin artistik. Amfiteatri i Durrësit është një vlerë e paçmuar që ka jo qyteti i Durrësit, por gjithë Shqipëria, dhe shumë pak e shfrytëzuar. Për mua kjo është premiera e tretë që vendos në amfiteatr mbas Shakespeare-it dhe Plautit. Komedia Martesa në 2016-ën u vlerësua nga kritika në festivalin Coco Fest me 3 çmime të rëndësishme: regjia më e mirë, aktorja më e mirë jo protagoniste dhe çmimi i publikut.